U zhvillua ditën e sotme në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu Durrës, mbledhja e rallës së Këshillit Bashkiak me 8 pika të rendit të ditës. 1. Për miratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondin nga të ardhurat e bashkisë për muajin nëntor 2021. 2. Për miratimin e ngritjes përbërjes dhe funksionimit të Këshillit Teknik Konsultativ pranë bashkisë Durrës. 3. Për miratimin e përdorimit kundrejt tarifës të palestrave të shkollave të arsimit nënvjeçar dhe të mesëm për zhvillimin e aktiviteteve sportive pas programit mësimor dhe në ditët e pushimit. 4. Për miratimin e programit të punës së Këshillit të Bashkisë Durrës për periudhën janar 2022 dhjetor 2022. Për një ndryshim në VKB numër 617 për zgjedhjen e anëtarëve që do të përfaqësojnë Këshillin Bashkiak në Këshillin e Qarkut dhe pajisjen me mandatin e përfaqësimit. Për miratimin e listës së përfituesve nga programi rindërtimit në njësinë administrative numër 1, 2, 5 dhe ishëm. Për miratimin e listës së subjekteve përfituese që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 162 dhe pallatin me numër 14. Për miratimin e listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 458. Këshilltarët miratuan në unanimitet 8 pikat e sipër përmendura.